Ju përshëndesi gjithve shikues nderuar, e vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejtë për drejtë në Euronews Albania për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Dyngjarje të rënda janë shënuar në Tiranë ditën e sotme. Ramadan Hutra ka vrar ishkunatën dhe të afërmen e saj, si dhe ka plagosur ish vjerën dhe ish gruan. Ngjarja në Paskuqan, autori është shpallur në kërkim dhe postobloqet të shumta janë ngritur për kapjen e tij. I njohur ndryshe si Dan Hutra, ai sapo kishte dalë nga burgu për dhunë në familje, ndërsa në vitin 2007 kishte vrar ish bashkjetuesen. Në Kamës, ndërkaq në një tjetër ngjarje, një 31 vjeçare është qetur sot e vrar në Oborr, në rrethana ende të paqarta. Megjithatë, për informacionet më të fundit për të dyja këto ngjarje, unë do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tonë Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Atëre, për cilë edhe njerë informacionet e fundit lidhur me këto dy ngjarje të rënda që kanë trunditur sot kryeqytetin, por jo vetëm, gjithë vendin. Në fakt, dy ngjarje të rënda janë shënuar ditën e sotme në kryeqytet, ku në fakt pikërisht në zonën e Paskuqanit ka qenë pikërisht 40 vjeçari Dan Hutra, i cili ka lënë të vdekur dy familjarë të familjes së Hysa, po ashtu nga ana tjetër ka plagosur dy të tjerë. Bëhet fjalë se ai ka pasur një konflikt me ish bashkëshorten e tij. Ai ka qenë ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet se autori i dyshuar 40 vjeçari është arrestuar për dhunë në familje në datën 16 qershor të vitit 2022, ndërsa vetëm pak ditë më parë ai kalon edhe Qelin, më konkretisht më datën 16 shkurt të vitit 2023. Ai fillimisht pasi ka ardhur në banesën Hysa ku ka filluar edhe konflikti, duke përdorur armë zjarri, ka qelluar në drejtim të familjes Hysa, ku pikërisht kanë mbetur të vdekur me vlutë Hysa 30 vjeç, e cila është motra ish bashkjetuesës së tij, po ashtu dhe Hasime Dafku 30 vjeç, e fejuara e vllajt të ish bashkjetuesës. Ndërsa sa i përket personave të cilët kanë mbetur të plagosur ditën e sotme, bëhet fjalë për Elena Hysen, e cila ka qenë ish bashkëshortja e 40 vjeçarit, po ashtu edhe nëna e saj, Kujtime Hysa. Burime për Euronews Albania nga Spitali i Traumës bëjnë me dije se tashmë sa i përket gjendjes së dy pacienteve janë në gjendje stabil. Kujtohem se ne kemi raportuar dhe më herët se Elena për shkak të komplikacioneve që ka pasur është nënshtruar dhe një ndërhyrje kirurgjikale, ku tashmë pas ndërhyrjes gjendja e saj shëndetësore është stabil. Ndërsa lidhur paralelisht me këtë ngjarje dyshohet se pikërisht 40 vjeçari ka plagosur edhe pikërisht shtetasen Mariana Gurakuqi, e cila dyshohet se ka lidhje dashurore me njëri tjetrin, ku ka qenë pikërisht 40 vjeçari i cili ka shkuar pranë biznesit ku punonte Gurakuqi dhe i ka kërkuar të holla, dhe më pas debatit që kanë, pas konfliktit që kanë pasur me njëri tjetrin, pikërisht 40 vjeçari edhe e ka plagosur. Policia si fillim ka marrë dëshmi nga pronari i biznesit. Punonjësja e plagosur aktualisht të ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën, dhe nga biznesi ngjitur thonë se nuk e kanë parë ngjarjen pasi gjithçka ka ndodhur brenda ambienteve të biznesit. Këto janë edhe informacionet lidhur me këtë ngjarje që kemi deri në këtë moment. Po, ndalemi pak tu para se të flasim për një sekondë, Sara, një sekondë. Dakor, një sekond, kalojmë tek ngjarja tjetër. Për sa i përket plagoses Nastir, e ka kryer pasi ka bërë dhe vrasjet dhe plagosjet në Paskuqan? Ende është e paqartë. Në fakt, dyshohet se është bërë përpara se të ndodhte vrasja në zonën e Paskuqanit. Më pas, pikërisht autori kësaj ngjarje, i cili tashmë është i shpallur në kërkim, i është drejtuar familjes Hysa, ku ka kryer edhe krimin makabër i cili ka ndodhur ditën e sotme. Ti ndodhesh përpara shtëpisë së familjes Hysa, që të kuptojmë ku konkretisht ndodhesh në këto momente. Ne pikërisht përballë pranë familjes Hysa. Pak më parë kemi pasur mundësi të përcjellim për gjithë të shikuesit edhe pamje
përballë banesës së familjes Hysa, ndodhemi jashtë perimetrit të sigurisë pasi ende vijojnë të jenë të pranishëm grupi hetimor dhe forcat të shumta policie ku janë duke ndjekur në çdo moment këtë ngjarje që prej orës 12:30 e cila është shënuar konkretisht në rrugën Rustem Haklaj në Kodër Kamës. Edhe diçka për sqarim, Sara, Dan Hutra ishte i divorcuar me Elena Hysën. Po, ka qenë i divorcuar me Elena Hysën, në fakt çifti kishin një fëmijë 4 muajsh, paktën siç kanë konfirmuar familjarët deri në këtë moment të familjes Hysa. Vlen të theksohet nga ana tjetër gjithashtu se ne në komunikimet që kemi zhvilluar edhe me familjarët ditën e sotme bëjnë me dije se 40 vjeçari kishte edhe probleme të shëndetit mendor. Janë këto të paktën ato që kanë konfirmuar familjarët, kjo mbetet për të parë në vijim nga grupi i. Ndërkaq ai ishte lidhur me këtë ngjarje, ishte dënuar një sekond, ishte dënuar një vit më parë për dhunë në familje. Kishte urdhër mbrojtje Elena Hysa. Në fakt, kujtojmë se pikërisht autori kësaj ngjarje është arrestuar pikërisht për dhunë në familje më 16 qershor të vitit 2022 dhe vetëm pak ditë më parë ai kishte lënë edhe ambientet e qelisë, ndërkohë nga ana tjetër vlen të theksohet edhe për një ngjarje të viteve më përpar, ku bëhet fjalë për një ngjarje të viteve 2007 ku në Kukës pikërisht i njëjti person ka vrarë bashkëshortin e tij dhe pas vrasjes ai ka marrë rratin, ndërkohë mbetet për të parë nëse do të bëjë të njëjtë në veprim edhe pas vrasjeve dhe plagosjeve që ka kryer ditën e sot me 40 vjeçare. Mirë, kalim pak tek ngjarja tjetër tani, Sara. Bëhet fjalë për një tjetër shtetas e cila është vrarë në Muzgaboj në ambientet e shtëpisë së saj, në oborrin e shtëpisë së saj. Si ka ndodhur ngjarja? Si është dinamika e saj? Besoj po flisni për Etleva Kurtin. Po, po. Ngjarja tjetër, pasi tham që janë dy ngjarje paralele që ka ndodhur në Tiranë. Ende nuk dihet se kush është autori i ngjarjes vrasjes së Etleva Kurtit, 31 vjeçares, ndërkohë ka qenë pikërisht ende policia nuk ka arritur të identifikojë autorin e kësaj ngjarje, e cila ka ndodhur ditën e sotme, pothuajse të paktën edhe në komunikimin që kemi zhvilluar ka pasur ditën e sotme policia e shtetit bëhet me dije se pothuajse të dyja ngjarjet kanë ndodhur në një har kohor të përafërt dhe ende nuk dihet se kush është autori i kësaj ngjarje. Pra ende nuk ka një person të identifikuar. Po, sipas policisë, nuk ka informacione paktën nga dëshmitarët, Sara? Ku ka qenë viktima në ato momente, në shtëpi? Deri në këtë moment, në fakt pikërisht viktima 31 vjeçaria është vrarë në banesën në oborrin e banesës së saj dhe ndërkohë bëhet fjalë deri në këtë moment mendohet se shkak që ka humbur jetën është për çështje hakmarrje, por kjo mbetet për të parë në vijim lidhur me dëshminë që do të bëhet e mundur edhe nga familjarët e 31 vjeçarjes, po ashtu edhe nëse ka një histori të së shkuarës që lidhet pikërisht me hakmarrjen. Mirë, Sara, të falenderoj për këto informacione që na përcolle, do t'jemi sërish së bashku në kontakt gjatorve në vazhdim nëse ka informacione të tjera lidhur me këto dy ngjarje që kanë trunditur sot kryeqytetin. Pra bëhet fjalë për tre vrasje, janë tre gra të cilat janë vrarë sot në kryeqytet. Është Ramazan Hutra i cili ka qelluar me armë zjarri në drejtim të familjarëve të gruas së tij. Ngjarja ka ndodhur në Paskuqan, ka mbetur të vdekur dy persona. Mevlute Hysa, 30 vjeçë, që është motra e ish bashkëjetueses Dan Hutrës dhe Hasime Dafku, 30 vjeçë, që është e fejuara e vëllait të ish bashkëjetueses. Ndërsa ish bashkëjetuesja e tij, 35 vjeçaria Elena Hysa, ka mbetur e plagosur, gjithashtu dhe nëna e saj, 60 vjeçarja Kujtime Hysa. Më pas, Hutra është larguar me një herë dhe a i ndodhet në kërkim, por si pas informacioneve të fundit, a i ka kryer edhe një tjetër plagosje në zonën e Astirit në krye qytet, ndaj një tjetër shtetas të cilën e ka plagosur me thik, por është ende e pa qartë se kur e ka kryer plagosjen. Pas vrasjes që ka kryer në Paskuqan apo para saj, këto janë detajet të cilat do të zbardhen gjatë orve në vazhdim. Kujtoj që kjo nuk është vrasja e parë për Hutën, pasi në vitin 2007 a i ka vrasjë
Gjergjar dhe gruan e tij me thik, ndërkohë që në vitin 2003 ka përdhunuar kunatën e tij. Ndërsa një tjetër ngjarje që ka ndodhur pothuajse në të njëjtën kohë në Kamës është një tjetër vrasi, një tjetër grua 31 vjeçare e cila është vrarë, është e Tleva Kurti, por për këtë ngjarje informacionet janë të pakta dhe ka ende shumë pikpyetje se pse është vrarë, megjithatë dyshimet e para flasin për një hakmarrje. Ajo që dihet është që është vrarë në oborrin e shtëpisë së saj në Kamës, e Tleva Kurti, 31 vjeç. E presim gjatorëve në vazhdim që të zbardhjet kjo ngjarje dhe të ketë të tjera nëse do të shohim nëse do të ketë të tjera të dhëna përsa i përket të dyja ngjarjeve. Është në Arrati, kërkohet nga policia, Dan Hutra, rreth 41 vjeç.